Stud Pub. Po thuaj se gjithë natën nuk kemi fjetur fare. Tërë natën me uja kështu, nuk tim që të dhe natën, natë ashtë edhe qikë si e frikshme. Keni përmbytur totalisht? Shumë fare, shumë fare. Radhën e parë, ja, që të themi, që ko? Fletë puna vetë, nuk e di, shumë keqë. Asë një nuk erdi të thotë. Sa dëme ju është kaktuar? Shumë dëme, të gjitha, po thuaj se, ja. Në kam ngritur, andin nga dhome janë në bërë krevatët e fëmive, nuk... Shumë keq, nuk e di qatë them, unë janë t'je shikon vetë tani qatë, themi kotë. Po, në gruan. Sa u shkaktuar dhe tjera dëme apo vetëm sot? Është dyta herë sot. Dyta herë? Edhe para një jave, kur ishte një i tajgjë, ra pak në veli, gjatë natës sot. Sa arriti, sa centimetra ka arritur të? Po, të 25 ishe në mëgjes. Më duke si kur bie, po 25 centimetra në brënda. Jo, më shumë, ja. Po? E mata unë e kërë gjithë. 25 centimetra. Mobilje të gjitha dëmtuara? Po, të dëmtuara. Shumë në gjitha. Kari. Dras është. Plakat, shkëmotjën, mobilje të jegën. Si qëni? Tili Paqo. U ka hyrë ujë në shpisot? Po, ti ju shikoni pse është ngritur të nivelli mbi 20 punë. Nga radhe parë. Po marri masa duen të apin një kanal të vogël edhe të ikin ujrën. Për një kanal të vogël, ja. Për këtë kanalin këto që ishte dikur kulini. Po që shikoni urën këtu. Ura është për këtë punë. Që kanalet që janë nga trase e kuru dhe se tute të ikni poshtë për në hidrovorin e Vlorës. Tu janë mbi 60 banesë. 60 këte edhe një 80 më tanë kraun tjetë. Janë ujë? Në ujë. Jare, hajde ta shikoni këtu, pastaj. Po nuk është ky problemi që po mbytemi ne. Problemi është se KK1-shi, kanali i urave të sipërme, që vjen nga zgurata, nga Cerkovina deri në derdhe në Kënet, është mbushur tërë lumi, tërë kash. Këto kanë tani një muaj. Një muaj kemi. Kjenë shirat e para. Po të pushtetit ja tani u tekën të marin masë. Sa do thonë? Jo sot jo, nesër e mbaroj puna. Jam i mbitur. Shpia është, i pojë gjithë me pomë dhe qënë djali, i eqë gjithë ditën atyre dhe ditë e natë djali. Kemi një muaj e ca, u ishë lëviz. Lëviz e një dy ditë, pra një rakë të shikë, më bëjshëm prapë. Bje më bëjtë prapë? Prapë, ja hajtë të shikonë. Ja dhe kifë. Sa do bëjtë? Sa ku keni në nujë në natë? Kemi një muaj e ca, vola, kemi një gjash genarë, tani kemi 12-13 ka sotë, 12 ka muaj. Shkurt. Kemi apër 20 ditë. Nga ujë të prapë? Nga ujë, si... Jo ka kapur të brënda në shpi? Brënda, se mja ku e kam shpi nja, me ajo të verë dhe tje shpi e është. Atë jenë është. Nga si dëme? Dëme, brënda është. Gjithë plaqkës në ujë. Qarë dëmë, djali qonë të pompë përsem, dhe jekë nga i pojo. Gjithë bachë e rotullë është në bushur me ujë. Dere të bërdura që janë lartë kështë. Sa banesa janë në ujë? Nur janë edhe 30-20 banesa nga ato që ka njerëz këtu në fshat. Kurse të tjera që s'ka banesa të tjera që janë pa banora, që banorët tyre janë jashtë në Greqi, janë shumë. Rrë mund të jenë rre 70 e 10 mos më shumë. Edhe problemi është, në disa banesa nuk mund të dalë njerëz, si që shikoni aty për shumë, aty nuk mund të dalë njerëz, njerëz janë bilu brënda. Kërkojnë ndim edhe ushqime të vaqojmë ne.
me veshim çizma të gjata dhe vemi u çojmë ushqime. S'kem çfarë. Kjo situatë ka rreth 30 ditë, më të themi që mëshirat e para që filluan, erdhën këtu shokët, se unë po të futen në Facebook, të shikoni që fotografit që kam janë atje, që kam erdhër. Shirat e djeshme e vështirësuan, ishin ullur, rreth 10-15 cm me shirat e para, ato ullja nivellit ujrave. Zgjidhjet tashi janë të përkohshme, nuk mund të ketë zgjidhje tashi në këtë situatë. Kjo janë zgjidhjet përkohshme të emergjencës, këto. Ja, po vazhdo ka vajtë mjetë ande, po hap një kanal, që të rjedhin ure, që të ullet nivelli ujrave, jo të zgjidhje përfundimtare. Dëme tashi nuk duken tashi dëme të banesa, dëme të banesa do duken në Behar. Kur të nikin ujrat, do duken dëme të banesa. Disa banesa ande në fshat, janë është futur ujë brënda, edhe janë prishur edhe mobilet e njëra tjetër. Unë jam Mihalaj Tanasi, jam kryeplaku i fshatit.